Mima Kastroti vjen nga Gjermania për të performuar në skenën e Rabies këngën Molle Ndaluar. Por Mima, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, edhe pse me grip, inshallah s'ja u ngjes. Shpresoj të shkaloj lehtë dhe shpejt, por më tregoni pak për këngën Molle Ndaluar. Çfarë do thotë Molle Ndaluar për ju dhe nga erdhi ideja për të realizuar këtë këngë? Ideja nuk ka qenë as pak e imja, ideja ka qenë e tekstshkruesës Aida Baroku, cilën e falenderoj për këtë tekst mrekullueshëm, dhe Armendin dhe Florentin për orkestrim. E ke një ngjyrë të flokëve mjaft interesante, dikush mund të thosh se si një molle kuqe. Si do ju përgjigjesh të këtyre komenteve? Unë nuk kisha menduar ashtu, unë mendoj se ngjyra e kuqe simbolizon një grua të rrezikshme. A je rrezikshme, a duhet më murojt sonë tënë, apo jo? Nuk jam i rrezikshme, mendoj ashtu pas Angels jam. Faleminderit shumë Ima. Faleminderit edhe për jush. Suksese dhe tani ndjekim bashkë Molle Ndaluar nga Mima.